të nderuar përfaqësues të mediave, sot Komisioni Shtetëror Zgjedhor tenton që të bëj, të zhvilloj inxhiniering zgjedhor edhe atë të orkestruar nga partitë politike maqedonase në koordinim dhe bashkëpunim me Vlenin, me të vetmin qëllim që frontit europian të ia merë dy mandate për deputet, për skaj faktit që në mënyrë legjitime janë zgjedhur këto deputet dhe pas një vrejtje për paregullësi në procesin zgjedhor nga vendvotimet ku vinë dhe ankimimet. Andaj, derisa nuk ka Komisioni Shtetëror Zgjedhor, nuk është arrit derta ato asnjë vrejtje nga vendvotimet përkatëse, konsiderojmë që kjo është pjesë e një orkestri të ndikimit të partive politike maqedonase për fat të keqë, në bashkëpunim edhe me Vlenin, me të vetmen qëllim që frontit europian t'i merret 1-2 deputet dhe të mos lejohet që fronti europian të jetë fuqia e dytë politike në Maqedoninë e Verut, sepse kjo ndodh për herë të parë në histori. Këtë partitë politike maqedonase nuk mund ta gëlltisin, andaj mundohen që me inxhiniering zgjedhor ta pengojnë një proces demokratik zgjedhor. Konstatojmë që fronti europian nuk do lejo një gjithë tjil, do e përdore gjitha mekanizmat demokratike për ta penguar një inxhiniering tjil, dhe sepse kjo paraqet vepër penale të shkeljes së votës së lirë të qytetarit. Ju falënderit. Moshe. Po që të duma një prestavnici në mediumite, denes državna të izbor në komisija, nastojuva da izvërshuva izbore në inxhiniering, vo koordinacija i so makedonskite politički parti, zajedno so Vlen, so edna jedinstvena cel, na Evropski od front da im se odzema dva mandate za pratenici, iako se znaje demokratski deka legitimitetot na tije mandate je dobijen na 8. maj, na celosen legitimen izboren proces, za koji što nema ni tu jedna zabeleška od nijeden predstavnik, od nijedna politička partija, vo mesata kaj što se vrši, kaj što se planira da se izvršuva izboren, izborna neregularnost. Затоа констатираме дека политичките чинители, првенствено македонските политички чинители, во координација со Влен, настојуваат по секоја цена да се одземе, да влијаат во Државната изборната комисија, за да се одземат од Европскиот фронт 1-2 мандати со една единствена цел. И Европскиот фронт да не биде втората политичка сила во Македонија, која е реалност, наспроти изборните резултати, согласно изборните резултати од 8. мај. Затоа, констатираме дека ова е кривично дело и Европскиот фронт ќе ги преземе сите демократски средства за да се оневозможи една ваква злоупотреба. Благодарам. Pikrisht kjo është esenca. Derisa nuk ka pasur asnjë vërejtje, as nga komisionerët, as nga vëzhguesit e partive politike, deri te KSZ-ja, vinë me një kërkesë të vetme që të prishen procesin zgjedhor për të debalansuar fuqinë politike të frontit evropian. Do të thotë nuk ka pasur vërejtje, sepse ishin demokratike dhe legjitime votat e marra, por konstatojmë që partitë politike maqedonase nuk kanë arritur pjekurinë e tyre politike që të pajtohen me faktin që fronti evropian u rreshtua dhe bu fuqishëm partia e dytë politike në vend. Për fat të keq, e rritheksoj, pozitën e Vlenit nuk e kuptoj. Seriozisht, nuk e kuptoj. Unë e kuptoj ambicien për qenë servil të partisë maqedonase. Unë e kuptoj dëshiren për qenë pjesë e pushtetit, se zatën gara bëhet para qëllim, por nuk e kuptoj servilizmin deri në atë pozicion, sa që të rështohen gjithë antarët e KSZ-s me një anë për ta marë mandatet të fituara me legitimitet plot. Koha do të tregoj sot se sa janë të sakta këto pohime. Janë dikun 27, në njësi zgjedhore 56, do të vend votime kur të rrezikohen dy deputet të frontit europian dhe në vend votimin e të cilën partit politike që i kontestojnë janë në përsi. Do të mund të kuptoni ju logikën jo demokratike dhe njërzore të një ankimimi tjo. E që fajnë që pengesa është se fronti është fuqie të dytë? Në dëne që ka të ishtë dhe lësë të vajatë? Po, bashkë, atë të thashtë në fillem, do të
dy subjektet e fuqi më të mëdha, Maqedonase, LSDM-a dhe VMRO, janë në koordinim me anëtarët e tyre të KSZ-s dhe bëjnë presion të vazhdueshëm që ata ti pranojnë këto ankimime, edhe pse janë jo demokratike, jo njerëzore dhe jo legjitime. On nije nemamo podneseno, znači podneseno prigovore do državnata izborna komisija ima tije politički činitelji koji na istite glasačke mjesta pobedili. Znači logikata ne može se razbere, osim jedinstvena cele da se one vozmoži Evropski od front na demokratski način dobijen legitimitet za da bide vtora politička sila v Makedonija, da se one vozmoži ta realnost. To sosema je jasno i točno deka политичките чинители, двете политички партии, најголеми македонски, вршат за жалосно што влене делот таа координација, вршат притисок во членовите на Државна изборна комисија за да се поништат гласањата, иако претходно немало ни една единствена забелешка кон изборниот процес во тие изборни места. Дали тоа ќе се постигне, не знам, меѓутоа притисокот е многу голем и соодветен, меѓутоа соодветно од истото тоа и ние ќе ги преземе сите демократски средства да се оневозможи. Европскиот фронт не е случајно во политичката сцена. Туку е да ги брани гласовите добиени од сите граѓани кои апсолутно дадоа апсолутна подршка, апсолутна масовност и во споредба со влен 45% мандати има повише од влен. И таа реалност не може никој да ја заобиколи. На желбата Европскиот фронт да не биде втора политичка сила во Македонија. Нема никаков друг доказ на што тие се засноваат, освен таа желба, меѓутоа нема да им се овозможи таа желба. Постојат демократски средства, постои меѓународниот фактор, постојат институции во кои што ние ќе ги искористиме сите тие права за да се оневозможи тој инженеринг изборен. Не се, вендет кујан анкимуар, лепранон, ндикон, резултати ндикон процесен желор, зид се си до ривотоот, дери на фон, пор не консидероим че нук дали јојм, ни чешти е тил, сигуришт вендимин до МР, дите не есме фронти европјан, мониру на ниме, пор механизмат демократике ја на анантон, сепсе легитимитети ве волнети поплатиш на Антон, дарса сервилизми да дешира е фат е тире пар пар е памунсуар фучине фронтет европијан до мбете данеш. Сипас, кушкојн, до твенте фронти европијан, сепсе ато депутет јан фронтите европијан, ата тентон че ние тја чојн ВМРО сосе ЛСДМС, ние тја чојнë опозитës në njësin zhëllore nëmër 6, por kjo nuk duhet ndodhë dhe nuk do të ndodhë. Nuk do të ndodhë se legjimiteti është fituar nga populli dhe do kthehet të populli, do mbetet të populli. Do jeni dëshmitar, do dhemi bashkë në pres konferencat e radhës se dy deputeti mbeten frontit e Europian, sepse është fuqi e rështuar fuqishëm e dyta në Maqedoninë e Veriut. Dhe këtë legjitimitet e kemi marrë nga populli, nuk do lejojmë që të devijohet. Me procese zhjellore nuk e di, por me gjithat ne do sjellim vendim për katës konform vendimit të Komisionit Shtetëror Zhjellor sot. Nuk e di atë postim, por ne gjithmonë do jemi të afërt me qytetarin, me votuesin dhe do mundohemi që ta maksimalizojmë fuqinë tonë politike konform edhe premtimeve programore. Mund këtë badenteri, por është terciale pune e badenterit. Esenciale është që në vijem politike në Maqedoninë e Veriut, tash nuk janë si gjithmonë dy subjekta po koalicione maqedonase. Tash e dyta është rështuar fronti europian që ullhiqet nga shqiptar, konkretisht ullhiqet nga bashkimi demokratik për integrim, po me gjithat janë edhe 8 subjekte tjera politike si front i dalur me rezultat zgjedhur nga gjitha vendbanimet shqiptare. Do dhëtë për atë arsye, kjo u dhem më tepër se sa realiteti i badenterit, po besoni që nuk do lejot ase para, ase dyta.
Значи, целта не е за Бадентер прегласувањето, целта е македонските политички чинители не можат да се согласат втора политичка сила во Македонија да биде Европскиот фронт. Значи, сета цел е таа разлика да се надмине. Жалосно што Ивлен соработува со нив, меѓутоа нема да се дозволи такво нешто, оти легитимитетот добиен од самите граѓани е дека Европскиот фронт е втората политичка сила во Северна Македонија, добиена од гласовите на сите албански општини. Што се разликува оваа постапка од онаа во 2016-тата во ТРЦ, која што дури ја поддржа и тогаш имаше прегласување, ВМРО бидуваш исто како вие сега, што е разликата? Тогаш јас бев во опозиција, сега јас сум дел од Европскиот фронт и зборувам во име на Европскиот фронт и во име на реалноста која сега се пресликува во една друга димензија во споредба со 2016. Тогаш димензијата е друга. Во овој случај македонските политички чинители сакат по секоја цена да оневозможат Европскиот фронт да биде втора сила во Македонија. Не се работи за еден или двајца пратеници во која страна ќе бидат. Целта е да се оневозможи да биде Европскиот фронт втората политичка сила во Македонија. Gjithsesi edhe ajo është, janë edhe faktor tjerë që do veprojnë ku vend nesër, do të janë shumë faktor që ndikohet, por atë që nuk mund të gëlltisin politikanë në Macedonës, është që shqiptarë t'i afrojnë kreut politikën në vend, për fatë keqë t'yne dhe për fatë mirë gjithë qytetarëve, realiteti shqiptarë në Macedoninë e Veriut është kjo çfarë është. Do shqiptarët janë faktor edhe stabilizimi, faktor edhe sigurie, por pa dyshim që shqiptarë din edhe mekanizma tjetë përdorin. Ju falim derit, ju blagodërëm.